Në ndajnë pak orë nga skadimi a fatit për falje në masën 80% të kamat vonesave të energjisë elektrike. Për dyndjet e njerëzve në zyrat e kujdesit për klientin të operatorit të shpërndarës e energjisë elektrike nuk kanë të sosur. Këto pamje i takojnë zyres qëndrore të Durrësit. Është pas dite dhe shumë njerëz shprehen se po qëndrojnë në rrallë që nga mëngjesi. Të tjerë thonë se në rrallë kanë qenë të detyruar të qëndrojnë me ditë të tëra. Shumë prej tyre duan të paguajnë për para datës 28 shkurt, datën të cilën përfundon amnistia e faljes së 80% të kamat vonesave. Njerëzit në rrallë shprehen se përballë këtij fluksi të madh, të cilin sportelet nuk e përballojnë dot, do të kishte qenë arsyeshme shtyrja e këtij afati si një mënyrë efikase për të shmangur dyndjet e njerëzve. Por jo të gjithë janë në rrallë për të përfituar nga falja e kamat vonesave, pasi problemet e njerëzve janë të panumërta. Sa kohë keni që prisni rrallë? Kemi qenë në mëngjes zotëri. Na kanë mërzit më me këta rralat këtu neve. Për ditë po vim rralat, shifshin numri 178, 200, presin këtu. Që të bëjmë ne më përpajme? Edhe mi dhe shtetit lekun. Nuk ka problem, nuk ka zgjidhje më kështë të. Ska si loj zgjidhje. Aji të ashtu, kam atë bëne, do me bëgë të ashtu dhe këtë mujë. Edhe një marshin, të bëjmë pagu njështit leket. Të shtyhet kamat vonesat. Po, të shtyhet. Kamat vonesat, gjithmonë do t'jetë me gjatë. Me gjatë, jo. Se të shi dy veta, për dy minuta, kalojnë do të, nuk kalojnë do të. Nuk kalojnë do të të ne. Sa me gjatë, koha me mirësh për popullin. Edhe me lirësh për klientin, për gjitha gjera, për gjitha gjera të betë me mirë. Për sfarë praktike që ndronin rrallë? Po, unë ka bëjnë dënësim, shive datë se shef ma mirë ti. Ma vjetë së hati edhe ka bëtë dënësimin për kur i edhe kur vjefuni asë një rrugë zgjidhje, se 6-7 mujtë. Ma vjetë me 18 shkurtë e kom konstatu unë, dhe 2014, dhe akoma nuk vi gjdo mujtë këtu, pa qitëm, edhe asë një rrugë zgjidhje. Kam bëtë nënë kesën, isha me kam bëtë vanetë, i pagujtë ato, prapë rrugë zgjidhje s'ka. Unë, mas ja vjetë sahati si shte kërkun, jenë faturu me numër sahati. Sahati, mas i venë, mas di mush, jenë faturu ka 1500 e sa, kam pas pagu që 2011 ka qënë mbyllë si lokal, dhe kam pas pagu gjithmonë ka 3400 lek. Mrapa, mas ja vjetë sahati, mas di mush, jenë faturu unë me 1560-80, edhe me numër sahati, sahati i vjetën. Sa ko keni që prisin rralë? Që ditit, kam atë dje dhe sot. Shkam lënë vend për shku, njëja kam shku atë jetën ditën, të qendrë atë tjetër, atë jemë thënë me atë këtu. Ta shi prej këtu, do të shku prapë këtë tëtë. Edhe, kemi metë të silë vërdalë. Kemi metë të silë vërdalë me pagu paret, me hinë rralë me pagu paret. Ma kanë mundi gjopë që është 2011, asë kanë në përgjigje fare, ka atë gjopë atë shi, përgjigje s'ka që të rivet. Unë di isha he gjopë atë shi këtë gjopën. Kebërën pe këtë halit da. Erda sot kam qenë mjesë, kam qenë punë, qenë mjesë, këtë kam marrë këta kultivi radhe këse. Nuk e shë pa mundru këtu. A mendoni se numëri sporteleve është i pa mjaftuash? Është i pa mjaftuash. Është fatkesi e madhe që kjo kom të vuaj ka i shumë. Është shumë fatkesi e madhe. Nga ana tjetër, operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka vendosur që në këto ditë të fundit të muajit, deri më 28 shkurt, kur skadon edhe afati, sportelet e kujdesit për klientin të jenë të hapura deri në orën 22:00.